Shumë në Shqipëri mendojnë, sepse jemi këtu online për momentin dhe po dal dhe po flas për disa gjëra, dhe ma s'ka gjë. Do jemi dhe fizikisht, isha fizikisht në Shqipëri dhe do jem për lavdi të Atit, sepse atje më ka thirrur. Kemi patur mundësinë që të avancojmë në mishin e kësaj bote, kohë më përpara se të vinim në besim. Po dhe tani që isha në besim me vite më përpara, duke patur një titull në këtë rast dhe duke patur gjëra, duke qenë në një miqësi me 1200 veta në kishë, duke patur titull edhe ndihmës pastor apo duke drejtuar në lutjen për 300 veta online që ishin në Ministrinë e Burrave, duke qenë pjesë për vite atje, por e shikonja praktikat që ishin dhe ati më nxori vite më përpara, më nxori prej Babilonisë dhe vendosi masandaj ligjin e tija brenda të zbërthyer në besim tani tek Mesia, për të thënë që birim këto gjëra që po praktikojnë janë pagane. Unë nuk qëndroj në tempull të bërë nga dora e njeriut, më tha, dhe tregoi masandaj evidencat me endrat që tregonte vazhdimisht.